Ka fshat që s'ka përdihet ashtë, or vlla mjerimi. Ka fshat që t'mbet në fyt dhe të zet rishtimi, kur shef tyrat zbeta dhe syt jeshilta që t'shikojnë si hije dhe shtrin duart e mpita, ashtu të shtrime mrapa teje mbesin, të tan jetën e vet derisa të vdesin. E mbi ta, në i ri, si në qesendi, therin qiellën kryqat e minaret e ngurta. Profetën dhe shejtënt në fushqetat shumë ngjyrta shkëlqejnë. E mjerimi mirë fillin ndjen tradhti. Mjerimi ka vullën e vet shëmtueme, ashtë e neveritshme, e keqe, e turpshme. Balli që e ka, syt që e shprehin, buzët që m'kot mundohen ta mshefin, janë fëmijët e padije se flite për buzjes. Të mbetunat e fliqta rreth e për qark tryezës, mbi të cilën hangri darkën një qen i pamshirshëm, me bark shekulluar, gjithmonë i pangishëm. Mjerimi s'ka fat, por ka vetëm zhele fund e maj, flamujt e një shpresë të shkyme dhe të coptueme me dalun bese. Mjerimi tërbot në dashuni e fshore, në përskaje terta bashk me qej, mica, mbi peckat e mykta, të qelpta, të ndyta, të lakta, lakuriqen mishnat, si zhang, të verdh e pisa. Ka përthejnë ndjenjat me fuqi shtazore, ka fshojnë, përpinë, thithën, puthen buzët e ndrakta edhe shuhet uja dhe fashitet etja nepshin ka përthys, kur mbytet vetvetja. Dhe aty zajnë fillin të marrët, shërbëtorët dhe lypsat që nesër do linden me na i mbush rrugat. Mjerimi ndritësën e synit te kërthini, dridhet po si flaka e mekun qirini. Nën tavant ty muem dhe plot me rimanga, ku hije njerëzish dridhen ndërmure plot tanga. Ku foshnja e smu me qanë si shpirti keq, tu nduk gjite shterruna të së zezës am. E kjo prap shtatzan. Mallkon zote dreq, mallkon frytën e vet, mallkon barën e rand, foshnje saj nuk qesh, por vetëm lëngon. E ama se don, por vetëm mallkon. Vallë, sa i trishtushëm është djepi i skamit, ku foshnjën për kundin lot edhe të fshamit. Mjerimi rrit fëmijën në hijen e shtëpive të nalta, ku nuk mrrin zoni lypsis, ku nuk mundet të prishet qetësia zotnive, kur bashk me zoja flen në shtretin e lumnis. Mjerimi pjek fëmijën para se të burnohet, don ta mësoj të iki grushtit që i kërcnohet, ati grusht që në gjumë e shtrëngon për fytit, kur fillon klabit e ethave prej unit, dhe fytyrën e fëmijës e mblon hije vdekjes, një stoli e kopshme në vend buzëqeshjes. Një fryt kurse piqe dihet se ku shkon, qashtu edhe fëmija në bark dhe jo të mbaron. Mjerimi punon ditë e natë, tu i vluet derisa në gjoks edhe mball. Tu e zhikatun deri në gjuhin balt,
E prap zorët nga uja I bahen pal. Shpërblim qesharak. Për 101 afsh në dit, vetëm lek 3-4 edhe marsh. Mirimi ka I heri ka faqet e lustrueme, buzët e pezmatueme, mozat e ngjyrueme, trupin përmendore një tregtis në dytë, që ashtë I gjikuem të binë shtrat të vet I dytë. Dhe për atë shërbim ka për të marrë për franga, ndër qarqaf, ndër fytyra dhe në ndërgjegje danga. Mirimi gjithashtu len dhe në trashëgim, jo veç në për banka dhe në gjatë patunçme, por eshnat e shtremta e në gjoks ndoj dhimbë, mund që t'len kujtim ditën e dikurshme, kur pullazi shtëpisë u shëndëra nga kalpsin e kohës, nga pesha I qiellit, kur mbi gjithçka u ndy një tmerrshmiza plot mallkim dhe lutje si nga fundi I verrit. I zani njeriut që vdiste në tra. Kështu nën kam të randë Zotit të kërsuem, thot prifti vdes ai që çon një jetë të dhënuem. Dhe me këto kujtime, kësi lloj fatkeqësinash, mushet gotë e helmit në trashëgim brezninash. Mirimi ka motrë ngushëlluese gotën. Në pjetore të qelta, pranë tryezës plot zdralet nevëritshme, shpirti me etje derdh gotën në fyt për me harrue 99 halle. E gota e turpullt, gota satanike, tu e lidhatua e pickon si gjarpni. Dhe kur bie njeriu, si gruni nga drapni, nën tryez qan qeshet në formë tragjikomike. Të gjitha hallet s'kamin në gotin mbyt, kur 100 I derdh një nga një në fyt. Mirimi ndes dëshirat si hyjet ersina, dhe bajnë tym si hejt që I bën shkrum shkreptima. Mirimi s'ka gëzim, por ka vetëm dhimba pa duruese që të bëjnë të shmendesh, që t'hapin litarin të shkosh fill e t'varesh, ose bahe fli e mjerë e paragrafesh. Mirimi s'don mëshirë, përdon vetëm drejt. Mëshirë, bi bastarde e etënve dinak, të cilë në mënyrë pompoze, po si farisejt, I bin lodërtinës me ndjek dhe lbarak, tu ja lëshue lypsit një grosht hollë në shplak. Mirimi është një ollë e pashlyeshme në ballt njerëzimi që kalon në përshekuj, dhe këtë një ollë kur nuk është e mundshme ta shlyjnë paçavrat që zun myk ndër tembuj.